Pra dhe mon, qëfar kanë të regu vide e fundit, turizmi është një mundësi ekonomike në të gjithë teritorin, pra si në Bregdet, si në qytete përsoj përket asaj historisë të arshikimis kulturore, po edhe në zonat rurale. Trendin në të gjithë botën dhe diskutimi në të gjithë botën është e që quhet turizmi qëndrueshëm, pra dhe mon, si mund të fitojmë në afat gjatë duke mos dëmtu, dhe mon, edhe mjedisin, ose është e mos presim pemen ku kemi hypë, pra ato resurse. Deri tani, unë them që turizmi në Shqipëri ka qenë viktime suksesit vetë, që do të thotë në mojnë pra ajo rritje e turizmit nga që ne nuk kemi qenë të eksploruar nga pjesa tjetër e botës, ka bërë që duke pas një rritje konstante gjatë gjithë viteve të marrim turizmin pak letë si një sistem ekonomik. Dhe për derësa ne akoma jemi në këto nivele që alo nuk arrim me marrë vërë se çfarë ndodh për turizmin, kuptohet që vendimore dhe të gjithë këto diskutimet e tjera duke fillu tek të gjithë llojet e emërtimeve, turizëm elitar, turizëm masiv, në marrë janë të ndryshme, ajo se çfarë diskutojmë ne, me okay. Atë se çfarë kuptohet. Cila do ishte masa imediate që ju mendoni pra, si ekspert? Atje, pra, mapi pamja kapacitetit to. Në Shqipëri, dhe më thonë, shpërndarja inteligente e turistave në territor, mundet me absorbu kapacitete më të mëdha. Pra, kush do ta bëj këtë shpërndarje? Pikërisht, nëse ne kemi sistem menaxhimit, që do të thotë pra çdo vend është një destinacion i madh, që ka edhe destinacionet e vogla. Destinacioni do të thotë ka struktura që në rrallë por merren me këtë parën që nuk e kemi, me analizu dhe me informu vendimarrjen. Kush janë segmentet, kush janë tregjet dhe çfarë duhet bëhet? Ne nuk e kemi ndërtu, domethënë, të gjithë këtë infrastrukturë institucionale të turit. Këto e bënë sektori apo do të bëjë qeveria? Bëhet fjallë për qeverin dhe masë ndaj qeveria në bashkëpunim dhe me sektorin. Që do të thotë, ajo shtylla kurizore, Ministri Turizmi, Agjensi Kombëtare Turizmit, zyra apo menaxhimi destinacionit turistik në nivele lokale dhe rajonale, ajo se çfarë ndodh sot në Shqipëri, me çfarë ndodh në pjesën tjetër të Europës, domethënë, ne jemi në nivel shumë të ultë dhe pikrisht nga ky mos menaxhim ne vazhdojmë të diskutojmë të gjithë palët për prioritetet dhe për gjërat që faktikisht domoshta nuk orientohen. Pra ajo që u përmend, sistemi i planifikuar që do të thotë pra domoshta pra të kesh analiza dhe të orientosh domoshta zhvillimet edhe për produktet caktuar, domoshta nuk është në nivele të ulta në Shqipëri.